O, kena të thamë nga i shatauti për videon e sot me është që ke qëtu Kujtim Kaploni. E përshëndes mi shumë këtë që komon dhe përndes që ke komentu i par edhe pse ke komentu a më ban shatauti edhe që e po ta bëj shatauti. Shpresoj që je i knaqur. A dhe unë jam i knaqur dhe ne ata të gjithë jemi të knaqur. Shtu që më vëllë më lejë, futja like para se më janë i video, futja edhe subscribe edhe unboxing. Nuk e që tyve, po i tjerave. E shë një skenat në vazhdim, s'po foli. Like, subscribe, shërë e video. Ku i shumë se me një Amza Maps TV? U jam Amza? Një u bëjë. A dhe sërë janë këtimi në video tjetër, vishë para se më janë i video, e ti si sërë mësë harën me bu subscribe channelin, për në bu pjese. Maps Family. A dhe full në Instagram të vëti që pes, Amza Underline Maps TV. U vejtë të dërlajnë bëty që i shtatë, linkra të kështë e mëni me qëjtë poshtë në description. Ok, në të samë allë, farëmderi që po më qëfë për toni. Një të ishtë amirë. O, të nërëve. Ok, në të samë allë, farëmderi që po më qëfë për toni, shpresoj që po kënoshtë me video, ju e dini gjithë shumë mirë se gjithë ka fillën nga zera. Ok, në të samë allë, kënova dhe vërsin e një muzikës që ka da që ka pëlqy shumë, kështu që në të samë allë, nështë e keni bo prej thumbnailit edhe prej titullit se qka mund më konë kjo video. Kjo video është, në të samë allë, një unboxing i një port. Ta-na-na-na, dhe gjuseve gaming që i kina ble që janë Rampage, Rampage, i kina ble 1700 denar. Që me euro i kini qitu të kunë në screen, se nuk i di sa i bin. E, më thamë le, që në dëgju që edhe tu mundeni mi po ma mirë, që edhe qitu, për mas që e ku të kokën. Kishin kam. Qishtu që e ku të kokën. Oza, kishin kam 1800, i vjetë të dhe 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 herë. Po, 1800 të dhe të herë, tu... 1700. Një euro e gjithë më paka, se disa. Kështu që më thamë le, shkojnë me hapjen e port, vetë se disa që shqirën. Mas pari, aaa, që e kërë paska. Uënë nënë. Rampagjeq. Rampagjeq. Se më thamë le. Kështu që më thamë le, e hekë më dhe le pokin, e dhe hapjen dhe gjusëve është. Wuuu! Êshtë gati! Po, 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 po. Vec pak, vec pak. Ma e kapelu. Ma e kapelu. Që, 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 ku mikrofonin që? Ka që lanë su pëzot më kom? Që, o, su këthej ka më thonë lejt. Nuk u këthej ka më nëva si gratë është ka këthej dhe një atë. Smilja. Që pak shumë zvoglë. O, këtë lepak. Që, që, më thonë lejt, njerë ka kanë shumë të mira. Qështu, ama njerë du të mja i klepokin. Dhe që ta më thonë që ku e ka mikrofonin, që këta ka kanë sëngjerë, nuk të avrojnë veshin. Kjo na e më thonë më le, është kejtë sëngjerë. Dhe më e shpër qëta? Gaming. Dhe më thonë më le, o, shka të kokën këto. Që kjo e mikrofonit, që kjo e ndëgjusev, që kjo USB a me udonë struj, USB port për ndëgjuse. E kena këtë portin, edhe tani portin e mikrofonit. Pas ka nina në port e këtu kajna, edhe kabelën më thamë lejtë e koka. Ekstremi gotë, super, e kena edhe këto këtu më do këta. Shënër, në veç pak. On, oh, për shka se pozohet më kam për mikrofon, aaa, man. As më ndëgjuse, hec edhe ti. Që më thamë lejtë kjo on, off. Që është e mikrofonit edhe të koka, gjithë s'kanë rejmë. Së që më thonë lejtë, ja ikmi lepokin edhe shihemi pas pak. Së që më thonë lejtë që e lepoki pak. Krispi. Oho, o, u shkoq. U shkoq, nuk shifët me. Ha, ki qërë me qëllë, haq. Ha, ki qërë me qëllë, hajde, vërë. Hajde, qëllë. Gjës në bla. Shkoj me hapë. O, në të shojnë, në të mundin polëm. O, s'pas ke furt! Kam furt, po më thumë sa një kam e t'i pri. E, qërë në t'i më. Qërë, mërë? Në që farë t'u rritë qëto? Qërë më thonë dhe, pas kanë edhe këto? Qërë më sa e bëllit sa furt t'arë. Uëm qërë uve qërë dhe këto, ikë pak. Ikë pak. Ka e marë atë këtajmë. Më thonë më le që bajlove janë edhe RGB, që i bje me drita, o, shumë. Shumë i pas nësit.
Vom să mă vei. S-a trăit ușme. Așa, da, mă. Ce ai adă microfonul și tu? Știu ce mă să mă vei, te testuim te PC-a. Știu ce? Ha? Haide, hai să provoi. Și-mi trăit ușme. Ok, mă să mă vei. E na nuk e dritën edhe se u dashtë me shti monitorin së truj edhe më samë dhe qende gjuset RGB këtë janë kështu janë shumë të mira kështu që më samë dhe të aprovojnë anaj video kvalitetit a mirë oj më samë dhe në gjuset mirë i testum edhe me normal me video të mija a shumë dhe muzikën të unë vitere fokusit shumë dhe zova shumë dhe ku janë. Thank God. Pojlo, vet njëti që... Kështu që më samë li... Zoni o super, ta provojnë edhe mikrofonin. Ok, më samë li, sa fort, vetë sa në qëzoni video për qëtuit. Më samë li, ta që afshle videon edhe mundëri me një edhe zonin dë gjusev edhe zonin e mikrofonit. Afrej më të nëjna. Hajde folti. Mos bërti. Test, test. Që që më thëmë lejë që ka shkesaj për këtë qësaj video, që ku janë ndë gjuzet, edhe njerë, thanks God for everything. Për nëndirë që keni këshqit video të një fund, mos haroni me po like, share, subscribe, edhe shemi në video në tjetër. Peace out!